Me shumë mundësi të gjithë e dini tani që WhatsApp ka updituar kushtet e reja të privatësisë. Për ata që i kanë pranuar, është okay, por për ata që deri më tani nuk janë pajtuar me kushtet e reja, kemi lajme të këqija. Kjo sepse WhatsApp ka konfirmuar që për gjithë përdoruesit që nuk kanë pranuar kushtet e reja, do t'i bllokohen shërbimet kryesore si mesazhet dhe thirrjet. Pra, le të themi, WhatsApp për ta do të bëhet komplet i padobishëm, sepse 99.9% e përdoruesve e përdorin WhatsApp pikërisht vetëm për këto dy shërbime. Pra ata që nuk e din, në vija të trasha, kushtet e reja kanë të bëjnë me shpërndarjen e të dhënave nga WhatsApp në kompaninë më me cila është Facebook. Por ky i fundit nuk i ka as pak mirë punët me ruajtjen e dhënave dhe kjo është arsye pse këta njerëz kanë frikë. Në fakt kur ky lajm u bë publik, shumë njerëz patën një impakt shumë negativ drejt WhatsApp dhe kjo detyrua që ta shtynte deri diku këtë proces. Mirë po, nuk ndryshoi asgjë në fund, sepse thjesht e shtyu disa ditë. Gjithsesi, WhatsApp ka konfirmuar që për këta përdorues që nuk do të pranojnë kushtet e reja, nuk do t'i fshihet accounti. Mirë po, besoj se me bllokimin e këtyre shërbimeve kaq të rëndësishme, do të jenë vetë ata që do t'i bëjnë delete accountit.